우리 갖고. Dobar dan, ministre, može pitanje jedno. Da li znamo koje je razlog vaše posete današnje? Pa, ceo moj život je službeno. Zakonš me, kafe tu pi. Jo këto edhe juve me pi kafe. Ajo pyet në policinë, për detyrë policisë ata po i kryjnë detyrat e veta, si është mas mirë ti që mundën kapacitetet e tyre. Shumë mirë.